Zonja dhe zotërin, ju përshëndes. Kruja është vatra më problematike nga COVID-19 në Shqipëri. Në 24 orët e fundit, nga 25 raste të reja në gjithë vendin, 18 u regjistruan në Kruj. 11 prej tyre janë punonjësit fasonerisë dhe 7 persona kontaktit të tyre familjar. Ndërkohë sot u shënua viktima e 27 në vend, një 71 vjeçar nga Durrësi. Në Bashkinë e Malësisë së Madhe nuk ka asnjë rast edhe pse gjendet mes Shkodrës dhe Tuzit 2 vatra koronavirusi, ndërsa hartës së Shkodrës sot ju shtua një tjetër infektuar, duke e quar në total numrin e të infektuarve në të qark në 100. Kryeministri Edi Rama bisedoi me homologun e tij grek Kyriako Mitsotakis mbi situatën e COVID-19 për hapjen e kufive dhe për punonjësit sezonal, ndërkohë gjirokastër dhe në Korçë lanë karantinën 14 ditore një grup tjetër emigrantësh që hyn në vendin tonë nga Greqia. Presidenti Ilir Meta doli në një konferencë shtypi ku njoftoi mbështetjen për ndryshimet e kodit penal që miratoi qeveria dhe i dekretoi ato në kuadër të masave ndaj COVID-19, po ashtu kryetari i shtetit bëri thirrje për transparencë dhe rritjen e testimeve masive, por zoti Meta nuk komentoi amnistin fiskale që propozoi kryeministri. Në Shqipëri sot u shënua viktima e 27 nga koronavirusi, një 71 vjeçar nga Durrësi humbi betejën me sëmundjen, ai ishte i shtruar në spitalin COVID-2 në Tiranë. Ndërkohë sot kemi 25 raste të reja. Alma Demiraj do të na sjellë detajet nga spitali infektiv. Alma, përshëndes. Përshëndetje Ilir, 71 vjeçari pra që shënoi viktimën e 27 në këtë histori COVID-19 në vendin ton, ishte prej 2 javësh i shtruar në spitalin Shefqet Ndroqi në terapi intensive, madje intubuar, por ai kishte edhe probleme të tjera shëndetësore, vuante nga diabeti dhe probleme kardiake, çka bëri që ai të mos e fitonte betejën me COVID-19 duke shënuar pra viktimën e 27 në vendin ton. Por ndërkohë duket një situatë më e qetë Ilir, edhe pse kemi patur 25 raste të reja pozitiv me COVID-19 dhe pjesa më të madhe e përmban Kruja, pra vatra më e fundit. Ndërkohë kemi 3 në Tiranë, 2 në Elbasan, 1 në Shkodër dhe 1 në Kurbin gjatë 24 orëve të fundit. Sigurisht, epidemiologët e quajnë të qetë pasi nuk kemi shpërthime në komunitet. Është një situatë e menaxhueshme edhe në të 2 spitalet COVID, pasi janë vetëm 40 pacientë të cilët po marrin trajtim mjekësor, janë 33 në shërbimin infektiv ku ndodhem, 7 në Shefqet Ndroqi dhe 4 janë të intubuar atje, janë në gjendje të vështirë shëndetësore, këta që janë të vendosur në aparat, pra nuk funksionon mushkëria e tyre dhe marrin marrin oksigjen nëpërmjet aparaturave, ndaj dhe cilësohet që është gjendje e vështirë shëndetësore e tyre, por shpresojmë dhe urojmë që edhe ata t'ja hedhin pra dhe mos kemi viktima të tjera në këtë histori të COVID-19 në vendin tonë. Por kemi patur dhe raste të shëruara gjatë 24 orëve të fundit, Ilir. Janë 11 gjatë këtyre 24 orëve dhe po kështu kemi qytete të cilët tashmë presupozohet se kanë dalë nga historia e COVID-19, siç është Berati, Lezhë, Mirdita dhe Rogozhina, të cilët më herët kanë patur raste të identifikuar me COVID-19, por tashmë ata janë shëruar dhe nuk kanë shënuar raste të reja. Le të ndjekim deklaratën zyrtare bërë sot nga Ministria e Shëndetësisë mbi përditësimin e të dhënave. Gjatë 24 orëve të fundit janë testuar gjithsej 252 persona të dyshuar si bartës infeksioni ose të sëmurë. Dhe nga këta 252 persona kanë rezultuar 25 raste të reja pozitive. Nga hetimi epidemiologjik dhe gjurmimi i kontakteve në Kruj kanë rezultuar pozitiv 18 raste, ndërsa rastet e tjera janë pozitive në Tiranë 3 raste, 2 raste në Elbasan, 1 rast në Shkodër dhe 1 rast tjetër në Kurbin. Deri në këto momente, në Shqipëri janë testuar gjithsej 6.269 persona të dyshuar si bartës infeksioni ose të sëmurë. Gjatë këtyre 24 orëve ka ndruar jetë një pacient 71 vjeçar, i cili ishte në shërbimin e kujdesit intensiv pranë Spitalit Universitar Shefqet Ndroqi. Gjatë këtyre 24 orëve, 11 pacientë të tjerë janë shtuar listës të shëruarve, duke e quar në total numrin të shëruarve nga sëmundja COVID-19 në Shqipëri në 356.
Aktualisht, në shërbimin infektiv marrin shërbimin 33 pacient që vuajnë nga sëmundja COVID-19. 4 prej tyre ndodhen në shërbimin e terapisë intensive pranë këtij institucioni. Harta të prekurve me COVID-19 është zgjeruar në Kruj, në Tiranë, në Elbasan, në Shkodër, në Kurbin. Siç dhe duket nga të dhënat që raportoi edhe Ministria e Shëndetësisë, por që ne kemi ndjekur dhe nga afër, Kruja është shumë problematike. Është vatra më e re e COVID-19-s dhe vetëm gjatë 24 orëve të fundit ka patur 18 raste. Burimi i COVID-19-s në këtë qytet ka qenë një fasoneri. Punojësit e kësaj fasonerie ranë në kontakt me koronavirusin, por fatkeqësisht ata e transmetuan dhe në familjet e tyre. Dhe kemi nga këto 18 raste në 24 orët e fundit, 11 janë punonjës të fasonerisë, ndërsa 7 të tjerë janë familjar, pra që e kanë marrë atë nga të afërmit e tyre që punonin në fasoneri. Ka dhe një problematik tjetër, pasi nga sa kam biseduar me epidemiologët, atje ka shumë raste asimptomatike, pra vështirësohet edhe gjurmëshmëria e kontakteve. Por gjatë ditës së sotme ka qenë në Kruj dhe në Fushkruj kolegu im Andi Bora, i cili ka ndjekur nga afër situatën atje. Le të ndjekim kronikën që ka përgatitur kolegu Bora. Numri në totalit të prekurve me COVID-19 në Kruj dhe Fushkruj ka arritur në 58 persona, me 18 rastet e reja të konfirmuara gjatë 24 orëve të fundit. 11 prej tyre janë punonjës të fabrikës së këpucëve, e cila tashmë është kthyer në një vatër, ndërsa 7 janë familjar dhe të afërm të punojësve. Redion Roshi, drejtori i njësisë vendore të kujdesit shëndetësor Kruj, thotë se vatrat janë të shpërndara në të gjithë rrethin, por janë të izoluara. Kryesisht punojësit në këto ndërmarrje janë të shpërndarë në gjithë rrethin, edhe janë mini vatra të izoluara. Keni ushtruar kontrolle të tjera, duket fabrika të tjera fasoneri që do mund të mbyllen? Për këtë duhet flasin Inspektorati Shtetëror Shëndetësor, në grupet që ne jemi në kontakt vazhdueshëm me to, janë në terren dhe janë duke i kontrolluar vazhdimisht çdo ditë. Në disa prej tyre janë marrë masa, ndërkohë që një pjesë e tyre janë mbyllur. Ndërkaq fabrika e këpucëve, e cila u kthye në vatër të COVID-19 në Kruj dhe Fushkruj, numëron 266 punonjës për të cilët po vijojnë të kryen tamponët. Hetimi epidemiologjik është shtrirë edhe tek familjarët dhe të afërmit e punonjësve. Për Top Channel, Andi Bora. Një shofer autobusi dhe shoqja janë infektuar në Elbasan. Lidhemi me Bruna Kërçykun. Bruna, të përshëndes, këto janë rastet e para në Elbasan pas disa javësh. A ishte ende në marrëdhënie pune ky infektuar? Përshëndetje, 62 vjeçari ishte shofer autobusi që transportonte punonjësit e një fasonerie nga qyteti i Elbasanit në drejtim të Labinotit, ku kjo fasoneri ishte e pozicionuar. Kjo ngre tashmë alarmin e një tjetër vatre që mund të përsëritet si ajo e Krujës në një ndërmarrje me shumë punëtor. Ne le të shpresojmë që të mos jetë një situatë e tillë, por ndërkohë Drejtoria e Shëndetit Publik në Elbasan ka filluar gjurmimin e kontakteve të gjithë punonjësve të kësaj fasonerie, të cilët në këtë periudhë kanë qenë në marrëdhënie pune, por edhe të familjes tashmë të prekur të 62 vjeçarit, i cili, le ta themi, është në gjendje të qëndrueshme shëndetësore dhe është vetë karantinuar në banesën e tij, ndërsa bashkëshortja ka shfaqur komplikacione dhe është dërguar në spitalet Covid në Tiranë. Për sa i përket historikut të prekjes kësaj familje të 62 vjeçarit, edhe pse po hetohet në këtë drejtim, të gjitha rrugët të çojnë se ky 62 vjeçar ka qenë klient në lokalin në Lajme 5 maj, i cili u bë vatra më e madhe e COVID-19 në Elbasan. Ka shkuar në 18 numri totalit të prekurve në Elbasan, dhe nëse bëjmë një historik të shkurtër të këtyre kontakteve, vetëm 2 familje, 6 persona, pra janë prekur nga të ardhurit nga vendet e prekura, të ardhurit nga jashtë, ndërsa 12 të tjerë janë prekur pikërisht në këtë vatër, në këtë lokal që qëndronte i hapur jashtë rregullave pranë gjykatës së Elbasanit në Lajme 5 maj. Gjatë ditëve në vijim, e gjithë puna do të fokusohet në gjurmimin e kontakteve, sidomos në këtë fasoneri, dhe le të shpresojmë që nuk do të kemi një situatë e tillë si ajo që po ndos sot në Kruj. Bruna, të falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Në Bashkinë e Malësisë së Madhe nuk ka asnjë rast, edhe pse gjendet mes Shkodrës dhe Tuzit 2 vatra koronavirusi, ndërsa hartës së Shkodrës sot ju shtua një tjetër infektuar. Le të ndjekim Klodian Xhivani.
Pavarësisht faktit se ndodhet mes dy vatrave të rrezikshme të koronavirusit, siç është Tuzi dhe qyteti i Shkodrës, në Bashkinë e Malësisë së Madhe fatmirësisht deri më sot nuk ka asnjë qytetar të infektuar me COVID-19. Sipas epidemiologëve, rol shumë të rëndësishëm kanë luajtur zbatimi i masave, por edhe fakti se rreth 90% e popullsisë së Malësisë së Madhe jeton në shtëpi private, duke krijuar kështu automatikisht një distancim fizik me të tjerët. Nikon edhe pozita gjeografike realisht, por këtu hyn edhe kjo dënësia popullsisë realisht. Ty kanë se Malësia e Madhe ka një pjesë të madhe zona malore, popullsia normalisht është shumë më rrallë dhe mundësia për hapjes së infeksionit është shumë më e vështirë se për hapjen e infeksionit. Shumë mirë ka niku për mendimin tim edhe ndërprerja e qarkullimit ndër qytetas, ndërprerja e punës së fuguar në autobusave. Kështu që lëvizjet nga Malësia e Madhe në drejtimin e Shkodrës, po kështu në drejtimin e Tuzit, ty se Tuzi është një vatër infektive shumë e madhe. Ndërprerja e qarkullimit pa ka mbrojt shumë që Malësia e Madhe të mos infektohet me këtë virus. Kryetari i Bashkisë Tonin Marinaj thotë se pavarësisht masave që janë marrë, menaxhimi i situatës nuk do të ishte i mundur pa sensibilizimin e qytetarëve. Ata janë përgjigjë dhe të gjithë kanë zbatuar gjitha rregullat e Ministrisë së Shëndetësisë. Kuptohet që na kena marrë grupe punët përveç të bashkisë edhe me institucionet të tjera që varen nga pushteti qendror. Kryesisht në krye të kësaj punë ka kanë policia e shtetit, policia bashkiake dhe të gjitha grupet të tjera që kanë shërbim të qytetarëve. Banorët thonë se kujdesi për veten duhet të jetë primar, por ata vlerësojnë edhe kushtet klimaterike të zonës. Në Malësi të Madhe asnjë rast prekur me virus. Absolutisht, s'ka vetë pas, a populli shnosh. Pse? Çfarë ndikon Malësi të Madhe? Pa vjetë malësorët në spital. Janë vital malësorët dhe zbatojnë rregullat e qeverisë. Ju po kujdeseni për veten? Patjetër, shiko. Dalim me leje, blejmë të gjana dhe vazhdojmë. Për ata nuk ka, se kujdesen shumë për veten. Një infermiere u plagos në një fshat të Lushnjës në krye të detyrës pak pasi i kishte bërë injeksionin një paciente. Djali i kësaj të fundit e goditi me thik infermieren që u shërbente prej 37 vitesh banorëve të fshatit. Në qendrën shëndetësore në fshatin Kadi Pashaj të Lushnjës ka mbetur varur vetëm përparsja infermieres. Raimonda Trifoni është shtruar në spital me plagët e thikës që mori në krye të detyrës. Mbrëmjen e së martës, infermieria 59 vjeçare ishte në shtëpinë e familjes Mbrica për t'i bërë injeksionin nënës Altin Mbricës përballë qendrës shëndetësore. Nuk dihet në çrethana, por sapo infermieria ka dalë nga shtëpia, djali i pacientes së saj e goditi me thik pas shpine. Infermieria ju nënshtrua një ndërhyrje kirurgjikale dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën në spitalin e Lushnjës. Janë të smur psiqik, ka lënë rrugës, ka fare shteti që i lë këta njerëz jashtë. Por në fshat të gjithë janë të tronditur për infermieren që u shërbente prej 37 vjetësh e së fundi në kohë pandemie edhe der më der. Por edhe për aktin e 36 vjeçarit Altin Mbrica, për cilin thonë se kishte probleme mendore si e gjithë familja e tij, por që më herët nuk kishin shfaqur shenja dhune. Ku ka dalë, i ka vajtur mbrapa, i pasa ka po nga mbrapa, dhe ishte qëllu në kraun e zemrës. Person grua ishte ajo. Prandaj se qyshe ben atë, tjetë e zënë gjuna, që e ben jetë të ka jo. Na ka preku shumë kjo ngjarje. Të tërë si njerës, si infermiere ka qenë ndër më të mirat që ka pasur ky fshat këtu ja. Është gjendur popullit, po dhe personin në fjalë është një diçka që nuk e pris se kur, ka qenë shumë njeriu qetë, shumë djalë punëtor, shumë rrethana të cilat kanë ndodhur vetë ai di dhe asnjë tjetër. Na ka tronditur pa mas kjo ngjarje që ka ndodhur në fshatin tonë. Me sa kemi dëgjuar dhe kemi parë këtu nuk ishte dhe mirë. Nga ana mendore. Ka më keq. S'ka më keq. Punonde, bende, ju shkonde njerëzit, i shkonde, i bende. Ja, familjet mira kanë shkuar problemet e tyre, nuk ka qenë shqetësuese. Ajo zonja ka qenë, i ka shërbyer fshatit për mbi 30 vjet, në ka shkuar gjithet. Habit me se dy familjet kanë qenë familje më të mirë dhe ai djali që nuk ka pas probleme, pavarësisht se vuan na pak nga sistemi nervos. Por prapë si prapë nuk ka qenë problematik. Ken kujdes me këto që vene për shtëpiat, këto infermierët se kemi ndihmë, i kemi jeshu dhe nuk duhen bërë këto gjëra kështu. Agresori u largua nga shtëpia në përpjekje për të aratisur, por u kap pa shkuar shumë larg.
Presidenti Ilir Meta doli në një konferencë shtypi ku njoftoi mbështetjen për ndryshimet e kodit penal që miratoi qeveria dhe i dekretoi ato në kuadër të masave ndaj COVID-19, po ashtu kryetari i shtetit bëri thirrje për transparencë dhe rritjen e testimeve masive, por zoti Meta nuk komentoi amnistin fiskale që propozoi kryeministri. Le të ndjekim Muhamet Veliu. Ultimatumet e presidentit Ilir Meta në adresë të majorancës së kryeministrit Edi Rama janë zëvendësuar me thirrjet e të parit të shtetit për bashkëpunim, konsensus dhe transparencë. Hedhjen e firmës në dekretin për të pranuar ndryshimet në kodin penal, presidenti Ilir Meta preferoi ta bënte publik përmes një konferencë shtypi dhe jo thjesht një njoftimi në faqen online të presidencës. Nisur nga këto zhvillime, nga kjo gjendje e fatkeqësisë natyrore në cilën ndodhemi, por mbi të gjitha për shkak të boshllëkut ligjor që ka kodi penal, sa i takon trajtimit të veprimeve që kryhen me dashje dhe qëllimin kriminal për përhapjen e smundjeve infektive, presidenti vlerëson se iniciativa e kuvendit dhe qeverisë që mbrojtja e shëndetit publik të garantohet edhe nga normat penale, përpos atyre administrative duhet mbështetur. Të gjitha kufizimet, masat e veçanta apo rregullat, shkelja e cilave sjell sanksione administrative e më pas penale, të nxjerrë nga ministri i shëndetësisë, këshilli i ministrave apo çdo organ tjetër i ngarkuar nga ligji, duhet i nënshtrohet një fushatë të gjerë të vazhdueshme, informimi publik. Presidenti Ilir Meta u treguai kujdesshëm në dhënien e një vlerësimi se si kryeministri është duke menaxhuar situatën me COVID-19, megjithatë kërkoi më shumë testime dhe gjurmim, duke theksuar se çdo nënvleftësim do të kishte një kosto të madhe. Sa i takon çështjes së ditëve të fundit dhe të lajmeve shqetësuese që kanë ardhur kryesisht nga Kruja apo dhe nga Urbini, është me mjaft rëndësi të respektohen kudo distancat sociale dhe të ketë kudo standarde të detyrueshme nga institucionet e shëndetit publik për çdo lloj aktiviteti. Çdo lloj nënvlerësimi do të ishte me kosto të jashtëzakonshme, pasi këto sakrifica që janë bërë për javë të tëra mund të shkojnë në dëm dhe kjo do të jetë një kosto shumë e shtuar edhe financiare dhe ekonomike, po edhe psikologjike. Presidenti preferoi të mos jepte një koment për amnistin fiskale propozuar nga qeveria. Pa përgjigje mbeti edhe pyetja e Top Channel se kur do të dekretonte zgjedhjet e pjesshme të parakohshme lokale për bashkitë e Durrësit, Shkodrës dhe Vorrës. Muhamet Veliu, Top Channel, Tiranë. Partia Demokratike denoncoi sot sërish pajisjen e stafit mjekësor me maska të skaduara nga e njëjta firmë që fitoi tenderin sekret që e konsideron kriminal, siç deklaroi ish-deputeti Albana Vokshi para Ministrisë së Shëndetësisë. Partia Demokratike thotë se pavarësisht se qeveria hesht, prokuroria duhet të nisë hetimet pa vonesë. Deri më sot qeveria nuk ka asnjë shpjegim pse me tender të klasifikuar sekret, një mask 8.000 lekë me shumicë nga kompanit Farmanet dhe Euromet, qytetarët mund ta blejnë me çmimin e pakicës vetëm me 4.000 lekë. Maskat me të cilat qeveria ka pajisur mjekët dhe infermierët në spitalin infektiv janë të skaduara që në vitin 2014. Deri më sot janë më shumë se 40 mjekë dhe infermierë, shumë prej të cilëve pikërisht nga spitali infektiv. Atëherë lind pyetja, a është e mundur që ky infektim të jetë shkaktuar pikërisht nga maskat e skaduara? Ka shumë mundësi që po. Edi Rama, Ogerta Manastërliu, që kujdesen çdo ditë për të pozuar me mjekët dhe infermierët, të cilët ata i kanë vënë në rrezik, nuk mund të heshtin më. Mbi ta rëndon përgjegjësia kriminale e furnizimit me maska të skaduara të personelit mjekësor të spitalit infektiv. Prokuroria e ka për detyrë të zbulojë pa vonesë nëse këto maska të skaduara janë të njëjtat me ato që qeveria ka blerë me dyfishin e çmimit të tregut me pakicë.
Pas auditit të financave publike, një raport i kontrollit lartë të shtetit zbulon 2 vendimet qeverisë që mbajnë bishkrimin sekret për të pajtuar 2 kompani ndërkombëtare për të lobuar për llogaritë të saj. KLSH-ja thot se qeveria ka përdorur para nga fondi kontingjencës. Qeveria shqiptare përmes 2 vendimeve që mbajnë bishkrimin sekret ka pajtuar 2 kompani ndërkombëtare për të lobuar për llogaritë të saj. Këto 2 vendime janë zbuluar dhe publikuar në një raport të kontrollit të lartë të shtetit pas auditimit të financave publike të qeverisë. KLSH ka zbuluar se paratë e përdorura për lobim janë marrë nga fondi i kontingjencës. Sipas raportit të KLSH-s, qeveria shqiptare përmes këtyre 2 vendimeve sekrete ka lidhur kontrata me kompaninë e konsulencës Apco Worldwide me qendër në Washington dhe Ernst & Young në Angli. Kontrolli i lartë i shtetit thotë se në datë 23/2/2018, me vendimin numër 115, Ministrisë për Evropën dhe Punët e Jashtme i janë dhënë 127.65 milion lek dhe 80.40 milion lek, në total 720.000 euro, për lidhjen në një kontrate me kompaninë Apco Worldwide. Objekti i lidhjes së kësaj kontrate është këshillimi dhe promovimi. 3 muaj më pas, në maj 2018, qeveria nxjerr një tjetër vendim sekret, kësaj here për Ministrinë e Financave dhe Ekonomisë, në vlerën 47.25 milion lek, ose 375.013 euro, për autorizimin e Ministrisë së Brendshme dhe Ministrinë e Financave dhe Ekonomisë për lidhjen e kontratës me kompaninë Ernst & Young për të ofruar konsulencë në zbatim të planit të veprimit për luftën kundër krimit ekonomiko-financiar dhe korrupsionit në gjurmët e paras. Këshilli i lartë gjyqësor urdhëroi hapjen e gjykatave të gjitha shkallëve në datën 27 prill në ditën e hënë. Ky vendim vjen pas skadimit të afatit për pezullimin e drejtësisë nga 10 marsi, duke e shtyrë deri në datën 24 prill, ditën e premte. Së bashku me rihapjen e gjykatave, KLG-ja urdhëron adaptimin e rregullave parandaluese kundër Covidit, sikurse vendosja e maskave, dorezave, ruajtja e distancës dhe afishimi i tabelave. Së bashku me këto rregulla, KLG-ja miratoi rregulloren ku duhet bazohen punonjësit e drejtësisë. Mbyllja e gjykatave shkaktoi dhe reagimin e avokatëve në vend që firmosën një peticion dhe kërkuan gjithashtu pagën e luftës si një ndër 17 profesionet e lira që u përjashtuan nga paketa e ndihmës. Avokatët paralajmëruan për shkallëzim të veprimeve deri në grevë nëse atyre nga njëra anë nuk u jepet paga e luftës dhe njëkohësisht nuk u garantohet as kryerja e detyrës. Ndërkohë vendimi i KLG-s për hapjen e gjyqësorit pritet bëhet zyrtar pasi ende anëtarët e qeverisë gjyqësorit po zhvillojnë mbledhje online dhe përmes zyrës së shtypit do të njoftohen kushtet që duhet të ndiqen nga palët për prezencën në përgjykime. Kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis ka marrë në telefon kryeministrin Edi Rama për të diskutuar rreth pandemisë. Top Channel mëson nga burime pranë qeverisë greke se 2 kryeministrat shkëmbyen informacione për situatën dhe masat e ndërmarra kundër virusit. Të 2 kryeministrat shprehen bindjen se brenda periudhës së 2 muajve të ardhshëm situata duhet kthehet në normalitet dhe se është e nevojshme që liberalizimi i masave, sidomos hapja e kufive, të bëhet i bashkërenduar. Sipas informacioneve të para, Athina është shumë e interesuar për hapjen e kufirit pasi brenda muajit maj do t'i duhen 10.000 punonjës sezonal kryesisht në bujqësi. Zoti Mitsotakis mësohet se u interesua dhe për situatën në zonat e minoritetit grek që jeton në Shqipëri, nismat ligjore të ndërmarra prej qeverisë shqiptare, siç është ligji i pronave, por dhe bashkëpunimi dy palësh. Të 2 kryeministrat rënë dakord për vazhdimin e dialogut mes të 2 vendeve në vijim të proceseve të nisura më parë për mbylljen e problemeve të mbetura pezull ndër vite. Merë fund kalvari i stërmundimeve për disa prej emigrantëve të parë që u kthyen dhe 2 javë më parë nga hotelet karantinë në Korçë, ka nisur të dalin ata që kanë mbushur periudhën 14 ditore të izolimit. Le të ndjekim Doriela Çulen. Për emigrantët që vinë nga Kapshtica dhe karantinohen në hotelet e Korçës, përballimi i kostove të qëndrimit mbetet një problem. 13 persona dolën sot nga hoteli për të rikthyer pranë familjeve të tyre, ndërsa u desh që të paguanin 350.000 lekë të vjetra për person për 14 ditë qëndrimi. Për ata që janë familjar, kjo kosto 2 apo 3 fishohet dhe e bën më të vështirë situatën e këtyre personave, ndërsa shumë prej tyre pohojnë se këto lekë janë detyruar t'i marrin borxh. Po, shpenzimet tona të gjitha. Sa e vështirë ka qenë për ju? Shumë e vështirë. Shumë e vështirë. Çfarë të ardhur është mbuluar? 0. Kush u ndihmoi? Hiç nga shtëpia. Borç. Na kanë gënjur, na kanë mashtruar. Çendogan. E përballom se përballom. Çfarë të ardhur është tira keni tani? S'kemi të ardhur. Me çfarë lekë është paguar? Unë isha në çupa. Me çfarë lekë është paguar? Me lekë tonë.
familjes? Me borç morëm. Shumë e vështirë. Po lidhur me kushtet e hotelit me gjithë. Shumë e ka qenë. Sa keni paguar sot? 350. E ndërsa karantinimi ka përfunduar përthuajse 50 persona që qëndronin në ish kampin e punëtorëve në Korçë, të tjerë vazhdojnë të vinë përmes pikës kufitare të Kapshticës dhe Qafthanës, e pavarësisht se në kufi kanë nënshkruar marrëveshjen për të paguar hotelin. Kur mërin aty, ata tregojnë se e kanë të pamundur të paguajnë, si rasti një familje me 3 antar, të cilët pas 14 ditësh duhet të paguajnë mbi 1 milion lekë të vjetra. Sa lek duhet paguaj familja jote? 25.000. Ne para nuk kemi. Mami nuk e kam të surë dhe gjithashtu, nuk kemi kushte. Babi, papu, vetë firmatu kemi. Lutem, pashte drejta ime. Aktualisht në Korçë po Gradec janë 5 hotele të vendosura në dispozicion për këta persona, por për pagesën e tyre qeveria nuk ka parashikuar asnjë lehtësi. Edhe në Gjirokastër kanë lënë karantinën të tjerë emigrantë. Le të ndjekim Kristina Fidin. 7 persona të tjerë kanë dalë sot nga karantina prej pikalimit të Kakavies, ku ishin të strehuar në 2 hotele. Një numër i konsiderueshëm pritet të përfundoj karantinën brenda kësaj jave prej të 2 hoteleve që gjenden në bashkinë e Dropullit, ndërsa në bashkinë e Libohovës janë vendosur sot 4 personat e parë mes emigrantëve dhe janë vendosur pikërisht në godinën e azilit të moshuarve në Libohov. Një ditë më parë u fol për mungesën e kushteve të përshtatshme për t'i akomoduar ata, ndërsa me shpejtësi janë marrë masat që ky ambient të bëhet i përshtatshëm. Në dispozicion të një fluksi të mundshëm janë 6 dhoma. Gori Koli dhe Robert Kodra përkatësisht nga Roskoveci dhe nga Patosi thonë se kanë kaluar peripeci të shumta derisa kanë hyrë në territorin shqiptar. Për ta u bë mjaft e vështirë situata e pritjes në pikalimin e Kakavies, ndërsa pranojnë se edhe persona të tjerë gjenden në këto momente në anën tjetër të kufirit. Unë kam 9 ditë, kam qenë atë parë që nda 13 në doganë. Po përse nuk po hynit? Nuk i pranoj atë kushte që kërkonte zoti Edi Rama me 25.000 lekë, me 30 euro në ditët të hotelit. Derisa e afishoi programin me 7 euro personit. Në mbaron të pasaporta, erdha, sa erdha aty, vulosat e greku, me i datë nuk marrë për pasë që asot polici grek ta i këta e për lekë shqiptarve, më thamu. E pranove marrëveshjen? Aty nuk ka vi, do me thënë, nuk na erdi mirë, se ishim gjitha ta ishim... Tamponin, a e kanë marrë? E morën, so. E morën. Jeni në angst për të pritur përgjigjen, apo mendoni që ndjeni mirë? Ndjem shumë mirë, që angti kam, s'kam angst. Kryetaria e Bashkisë së Libohovës ka pranuar se ekzistonte një lloj shqetësimi në momentin që u njoftua karantinimi e emigrantëve brenda Bashkisë së Libohovës në një godin publike, por ajo i ka garantuar qytetarët se nuk ka rrezik infektimi. Ata janë të izoluar plotësisht dhe shërbimi, ushqimi dhe çdo funksion tjetër kryhet me dyert të mbyllura. Qendra shëndetësore e Libohovës do të vënë në dispozicion të gjithë stafin e saj mjekësor, bëhet fjalë për 2 mjek dhe 8 personel mjekësor për të bërë vlerësimin e përditshëm të gjendjes së emigrantëve të karantinuar pranë kësaj godine. Megjithatë, nëse numri do të rritet, po shikohet mundësia që ky staf të suportohet edhe nga ekip tjetër shëndetësor shtesë nga Gjirokastra. Sot mbushet gjysmë shekulli që prej fillimit të shënimit të ditës së tokës, por këtë vit për shkak të pandemisë në gjithë globin nisma ndërgjegjësuese kundër ndryshimeve të klimës do të jetë digjitale për herë të parë në historinë e saj, por si e ka përqafuar Tirana këtë nismë do të na tregojë Juli Ristani. Në tropik, po kërcenin makarena, një gjirafe pa banja, dhe majmuni si kapik. Këtë këngë në fakt e ka kënduar përpara gati 20 vjetësh Gjenis Mazreku në festivalin e këngës për fëmijë në Tiranë. Ne sot kemi ardhur në shtëpinë e tyre për të treguar se si e ka shndruar periudhën e karantinës Borisi 5 vjeçar dhe Gjenisi në një kohë argëtimi në familje. Boris, këto 3 kukulla ke të parapëlqyrat e tua? Po, edhe kjo. Edhe këto? Po. Këto i ke vizatuar një herë që të di pastaj mami dhe babi çatë të blejnë, ha? Po. Shikoj që gjithë shtëpia është e mbushur me lodra. Ku e bën kështu shi? Që nga lafazan, ë? Na trego pak. Ku ke globi këtu? Me kë ke bërë? Me mamin, me duart të time. Duhet kujdesemi për tokën, e? Po. Pse?
Se është gripi. Kush e ka bërë lojë mos u nxe? Unë me mamin me babin. Luan ti? Po. Kush fiton? Una. Pas të dy breshka të vogla. Po, edhe njëri u fut. 2. Po, 2. Edhe këto janë pesha 2. Boris, po tjetri si quhet? Kriden. Ju sheh mirë peshqit na shofi? Po. Kalamajat, shife? Në tropik, një orkestër me majmuna I drejtonte me talent, vet luani dirigent. Unë kam filluar që në fillim të karantinës, sepse kisha atë iden e klubit, shtëpit tona. Këto janë doçkat e Borisit dhe këto duar janë duart e gjithë shokëve të Borisit, e gjithë fëmijëve. Janë e ardhmja jonë dhe shpresa jonë. Ideja për këtë lojë mos u nxe? Në fakt kjo ishte ideja e bashkëshortit tim. Po shikojmë këtu virusin, këtë virusin me kuror, ë? Jo, ne nuk do ta lejmë sepse përsëri neve në fund fare motivi jon është për të shpëtuar botën nga koronavirusi. Dhe finalizohet me numrin 104? Po, shpëtove botën nga koronavirusi. Nesër zhvillohet sërish një videokonferencë e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian ku do diskutohen masat që do të ndërmerren për të rimëkëmbur ekonominë e dëmtuar nga koronavirusi. Një rol të rëndësishëm aty do të luajë edhe Gjermania. Ne jemi lidhur tani me Anila Shukën, korrespondenten e Deutsche Welles në Berlin. Anila, të përshëndes si fillim, cilat janë të rejat e fundit nga Gjermania? Përshëndetje Ilir, të rejat e fundit nga Gjermania janë se numri infeksioneve të reja, infektimeve të reja me koronavirusin është rritur, por me një ritëm më të ulët, sipas Institutit Robert Koch, kemi 145.694 të infektuar aktualisht në Gjermani, pra janë rritur me 2.200 afro të infektuarit dhe numri të vdekurve total ka rritur në 4.879, pra 281 në krahasim me një ditë më përpara. Përqindja të vdekurve ka filluar të rritet duke shkuar tek 3.2%, por kjo diet, ndërkohë Gjermania po kthehet afër, po I afrohet normalitetit. Pritet që tashmë në 16 landet e Gjermanisë disa kanë filluar që tani të ketë të vihet përdorimi I maskave të vihet me detyrim, në mënyrë që kjo është një ndihmë për të parandaluar përhapjen e pandemisë ose rritjen e përhapjes së pandemisë që shoqëron masën për lehtësimin e shtrëngimeve që ka pasur deri tani, sepse disa nga dyqane, siç janë për shembull parrukerit ose edhe dyqane të vogla që kanë një sipërfaqe deri në 800 metra katror, kanë filluar të hapen ose do të hapen deri të hënën në të gjitha landet gjermane. Ndërkohë, pozitiv nga Gjermania është edhe një lajm I mirë, sepse sot Instituti Paul Ehrlich ka dha lejen që të bëhen testimi I parë për vaksinën e koronës. Do të testohet nga firma BioNTech tek 200 personat e parë të shëndetshëm. Kjo është një risi për Gjermaninë. Kancelaria Gjermane Angela Merkel, Anila po shihet si një nga menaxhueset më të mira të krizës pandemisë. Madje ka disa gazeta si New York Times që e propozojnë atë si kandidate për presidentëve të Shteteve të Bashkuara. Kuptohet me humor sigurisht. Cilët janë treguesit e suksesit të kancelares? Ilir është e vërtet në New York Times, sigurisht me humor, sepse për të bërë kandidate për presidente, kancelaria Merkel të duhej që të ndryshojë kushtetuta e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, po sigurisht që amerikanët ndoshta dhe New York Times që njihet dhe CNN ose disa mediume që njihet që janë kundër Trumpit janë pak të lodhur nga Trumpi, I cili në konferencat e tija të përditshme del edhe montohet që të bëjë një luftë më tepër luftë fushat elektorale sesa të merret konkretisht me pandeminë. Prandaj edhe siç ky është edhe tenori që I revistës, I gazetës, I artikullit që për të cilët folët ju, ata çmojnë shumë gazetarit mediat amerikane çmojnë racionalitetin që ka Merkel dhe fakti që Merkel që është fizikante siç duket edhe I kupton shumë mirë dhe e vlerëson dhe shkencën dhe nuk është një njerëz që mundohet që të ruajë qetësinë e saj. Treguesit I tham, kurva ka rënë, është sheshuar, kështu që megjithatë dhe ajo ndryshe nga më përpara në Korik ku pati ato të dridhurat dhe pati
disa dobësi, tani duket se është në formë, është gjithmonë vazhdon të tregojë edhe pushtet edhe fjalën e saj si pushtetare. Por në vendet e tjera në jug të Europës, Angela Merkel në fillim u kritikua për mungesë solidaritetin ndaj Italisë. Cili do të jetë shkurtimisht kontributi i Gjermanisë në konferencën e nesërme? Po, duhet thënë që në fillim Gjermania ka qenë gjithmonë e gatshme dhe jo vetëm me racionalitet, por edhe jo vetëm për arsye logjike, por edhe me zemër në fakt për t'i ardhur në ndihmë Italisë. Kjo gjë ka bërë mirë, po kancelari Angela Merkel, dhe ky ka qenë debati kryesor që është zhvilluar ndërmjet Contes, ndërmjet Spanjës, por edhe deri diku Macronit dhe kancelares Merkel në këto videokonferenca, nesër do zhvillohet e katërta, është të vendosen eurobondset apo jo. Do me thënë bondset do të jenë borxhe të përbashkëta tek të cilat do të për të dalë nga kriza e koronës dhe prej të cilave çdo qeveri do të përfitojë vet, por do të paguhen, do të shlyen së bashku. Këtë kancelaria nuk e pranon, megjithatë me sa duket është arritur një farë kompromisi që deri diku është një si formulim i këtyre borxheve, i bondeve të koronës dhe do të merren pra borxhe nga komisioni dhe komisioni pastaj do t'i japi këto para, do t'i shpërndaj nëpër vendet përkatëse. Po Anila, të falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Kampionati austriak duket se është drejt rinisjes, ekipet janë në stërvitje dhe pritet të kthehen në fushë pas pauzës nga Covid-19. Kampionati austriak i futbollit pritet të jenë ndër të parët që rikthehet të luhet pas pauzës së shkaktuar nga pandemia koronavirus. Ishte vetë presidenti i Ligës Austriake të futbollit Christian Ebenbauer që deklaroi se sezoni mund të rinisë në mes të muajit maj për të mbyllur në fund të qershorit, pa përjashtuar as mundësinë që ndeshjet të zhvillohen me dyert të mbyllura. Skuadrat e Bundesligës austriake do të jenë në gjendje që të rikthehen në stërvitje, një hap që e ka ndërmarrë tashmë Rapidi i Vienës, i kthyer në qendrën stërvitore pas periudhës së ndërprerjes së kampionatit. Gjatë kësaj jave, Austria ishte një prej vendeve që lehtësoi masat e kufizimit për shkak të Covid-19, teksa kjo sëmundje ka shënuar një rënje të ndjeshme në statistika në këtë vend. Në sezonin aktual të Bundesligës austriake kanë mbetur edhe 10 javë për të zhvilluar dhe lufta për titullin kampionësh mes Lask Linz dhe Salzburgut, me Lask që kryeson me 3 pikë më shumë se skuadra e Salzburgut, fituese e kampionatit austriak në 6 sezonet e fundit. Ishte gjithçka për këtë edicion, ju falenderoj që na ndoqët. Mirupafshim.